Vllaznia e meritoi fitoren. Këtë mendim dha në përfundim të ndeshjes së parë të Superligës për këtë sezon presidenti i Apollonis Koço Koglima, i pyetur nga TV1 Channel rreth kësaj sfide, të cilën e ndoqi nga tribuna VIP e Loro Boriçit. Vllaznia luajti më mirë, kërkoi më shumë dhe e meritoi fitoren. Si një nga presidentet e klubeve që mbështeti bojkotin dhe ngulmoi në plotësimin e 4 kërkesave drejtuar qeverisë, Koglima është i mendimit se gjitha kjo ia vleti, pasi do t'i shërbejë zhvillimit më tejshëm të sportit. Bojkoti kishte disa objektiva, disa qëllime, dhe mendoj se i arriti shumë mirë qëllimet e veta, kështu që nuk humbëm asgjë, vetëm kemi përfituar. Skuadrat i këtë sezon luan me objektiv qëndrimi në Superligë, ndërsa Vllaznisi uron suksese në këtë sezon ku ka hyrë me të tjera objektiva. Apollonia si vjet duhet të konsolidoj qëndrimin në superior. Për këtë gjithë objektivi juaj? Sigurisht. Unë i uroj suksese Vllaznisi dhe besoj që nga java në javë, Vllaznia dhe skuadrat e tjera do të përmirësojnë gjendjen e tyre dhe lojën e tyre. Ndeshja e parë e sezonit futbollistik 2020-2021 u fitua me rezultatin e pastër 2-0 nga Kuqe Blut.